Oçuna, qa keni për në gjë? Po që të baj me Lali, a i ishte kënë nishe Shqipëri, Bulgarie, frate. Po. Që lumne para dy javësha, sa më banë ajo Shqipëri që ki, dolem plus. Po, që kishit, po, që kishit marrë gjithë ato. E, bro, blenë në pravje 5 biletë, a i blenë papi. Po. Se thamë se do përsëritej, po... S'kisht asë i gjarë, frate, 7.000 tifozër dhe gjisi. Qa thua, dollet piramida? Ore, disi u bëtë, thashon e në galuar që dolla unë si të ujku Wall Streetit, dëgjoj 2.000, dëgjoj këshu. Po, anë kanë. Dolla prapë unë dhe unë, dëgjoj 200, më thoshtë e tifozi poshtë, dëgjoj 20, thoshtë. Ja bashkë unë këni, ja bashkë unë këni, 5 metë e punë. Oh, po, frate, po që ti bashkë për nisë? Pas keni dalë deficit o burë? Po jo, Lali, jo, se ato që kishën dhe që kishën marë, jek e jek dole, nëse ishin ca gollë bërë, si ishin nga tifos të Bulgari, se këta bojnë... Me letra, jo, me letra, da, gjithë. Ishin pak të një qitën deket tona, vaj dhe. Po mirë, po pëse qanë e...